Përshëndetje e nderuar teleshikues, Telebingu e Spaku duket se mbritjen e lushnjë është njësoj si ato letrat ose si ato të gjitha, sepse KLS-a kishte bërë të paktën 1500 dosje ose denoncime ose inspektime ose auditime në përgjithë ministritë e Shqipërisë dhe ai që hengri është fatostuesja i lushnjës. Jo vetëm për këtë, po për vendimin e gjykatës kushtetuese, ka 2 vendime të njëpasnjëshme, është vendimi për ndalimin e përgjimeve, pra policia bie ligji i Sandra Leshit, i ministrit që kërkoi të hiqte oficerat të shëndosh ose policët të shëndosh, dhe e dyta është ligji për teatrin, të cilin edhe pse ka kaluar një javë, neve nuk dim ta lexojmë. Unë në mëngjes më duket sikur ka fituar Erioni, në drek më duket sikur ka fituar shoqata e përmbrojtjen e teatrit, në darkë nuk e kuptoj. E gjithë këto kakofonira që ka ndodhur në këto situatë vape të jashtëzakonshme, unë do t'i sqaroj nëpërmjet një paneli të veçantë. Kam në studio Drita Abdylin, kryetare e shoqatës ndërmjetësore. Në studio. Mirë së gjitha, faleminderit për ftesën. Kënaqësi sepse për këto ngjarje që kanë ndodhur ti je shumë e domosdoshme. Kam në studio Arben Tafajm, kryetari i Partisë Agrare Ambientaliste, kryetari i shoqatës Tirana, por njëkohësisht edhe një biznesmen serioz. Në studio. Faleminderit për ftesën. Kam në studio një avukate të nderuar, Bitilda Mehmeti, penaliste, mi se merr në studio. Ke vajt në Reç në Shkodër se desha të merre një avukate tjetër sot dhe më tha jam në Reç. Në Reç po kam vajtur. Si ishte ai burg? Kam vajtur para se të ndërtohej, para se të vijë në funksion faktikisht, ishte ndërtuar, por për shkaqe të pozicionit e tij të vendosur ballë me malin, në atë kohë nuk ishte funksionar. Kështu që nuk mund të ngatmova do para se të prezantoje të ftuar në fund. Ngatmova Drita sepse atëherë doli një skandal që ende pa u ndërtuar, ai ishte bërë emërimi, ishte bërë organika, ishte bërë kështu, ke dëgjuar për këtë? Jo, unë kam qenë pjesë e zgjidhjes së një konflikti midis donatorëve që kanë qenë një projekt i BE-s dhe institucioneve vendore dhe mua më vjen mirë që vetë ndërkombëtarët kërkojnë një zgjidhje alternative për konfliktet apo për mosbatimet e disa projekteve në Shqipëri, të cilat nisen në një drejtim dhe firojnë rrugës apo mund të arrijnë deri në 50% në destinacionin e duhur. Kam në studio një pedagoge, e kam pasur edhe herë të tjera, të nderuar në Denisa Kilim. Faleminderit për ftesën. E ke shetitur, nuk e di, gjatë fushatës ke vajtë në zyrën e fotostuesjes? Në fakt nuk më ka në raste të shkoj, por që sigurisht unë jam lushnjare dhe që si personi asaj zone normalisht jo vetëm atë, janë 12 vetat, njifje në një nga ajo 12-ja? Po njifja disa. Njifja disa. Mendoj që është e gjitha çështja e shorti, siç e the edhe ti pak më parë. Domethënë tani po jetet një short dhe i rastisi që të pjesë e shortit ishte fatostueshe, por nuk dua të them që është vetëm pjesë e shortit. Dakor, do ta diskutojmë. Me që e hapëm me fatostueshen, zoti Tafaj, Spiro Ksera për një tender gati 320 milion lekë të vjetra dhe u bën nga 8 vjet burg, disa u arratisën, disa u ashtu. Duket sikur si mbas Hegelit, gjërat në jetë përsëriten 2 herë. Një herë është tragjedi, herë në dytë është farsë. Përsëritet një ta gjë, një tender 240 milion lekë të vjetra, një kanal ujitës, 12 veta arrestohen, sikur të ndajmë nga 1 milion lekë nuk u bie. Ke një koment? Sigurisht që kam një koment. U bëj periudhë gjatë kohe që këto milionat e vjedhura të zhdukura në për tendera, jashtë tenderave, në për dorë, lekë pastrume, po me miliona, më shumë, aq sa do thoja menja i një shqiptari normal, apo i qytetari normal nuk i kap, se ne themi që 12 milion, po askush për nesh nuk e ka idenë që janë 12 milion si materie në radhë parë dhe që mund bëjë njëri me 12 milion. Pra ne na e kanë ngop kokën kështu dhe kur thu për 24 milion lekë, se 24 janë 20 milion. Po të vjetët, po ti të 24, thu, po si ka mundësi për 24 milion të kapet kjo gjinof, dhe më thonë, gati në në vjen gjinof në karasim me milionat e mdoje që nuk ma vjen. 20 milion euro, me 3 milion euro? Në fakt nuk është kështu. Jo për 24 milion lekë të reja, por edhe për 24.000 lekë të reja, kur një titullar, kur një kryetar bashkie dhe dorën apo imponon dikë tjetër dhe në administratën për tashu, ai patjetër që duhet të ndëshkohet. Por unë kam rezervat e mia, sepse
Në qoftë se që kanë 1000 sa dosje, apo më shumë se 1500. 1500 dosje. 999 i ka dorëzuar zoti Buradeskaj, i ka bërë dhe libra. Çuditërisht, unë sot e mësova se piva një kafe me zotin Blerim Çela, dhe ai më tha që ka një bibliotekë e madhe. Bukur. Atëherë si që ka puna tash që ne shkëpusim te, që ka bingo, që ka le t'i bi kujt i bi vetes ton mos t'i bi, thon këto të tjerët që janë realisht ata që kanë 10 milionat, apo ky i shkreti u gjin më pika e fundit, si më thonë, dhe hajde t'i bim ti. Kjo është e para. Dhe si drejtues, pushteti vendor që kam qenë vetë për 3 mandate rrjedhsh, ka edhe diçka tjetër. Deri më sot që flasim, kjo qëndron në nivel akuze, këtu kam të bëjmë edhe me njerëz që e njohin ligjin. Kjo është në nivel akuze. Të shkosh tash shiti, me tabor ushtarë oficial, boqë me tizirë, a thu se po kapshin Bildenin brenda, që ishin të armatosë, kjo i qikë është pak sa e fryme. Dhe më bën të dyshoj që realisht kjo nuk është thjesht Irak ti për të ka, por hajde ta çojmë këtu për të fitu kohë të tjerët që të mqefin zullumet e vërteta që janë bërë. Drita një koment? Dhe unë shprem dakord me zotin Tafaj, sikur dhe 1 lek të gjithë duhet persona, duhet vendosën para ligjit, pasi të gjithë ato lek janë taksat e shpatullave tona dhe duhet japin llogari në një. Ky i pari të tjerët me radhë dhe për aq sa shumë kanë bërë dëm në ekonominë shqiptare, në taksat apo në taksa paguesit shqiptar, leq përgjigjen përpara ligjit. I pari i fundit ashtu si të vira. Mendimi im është ky, që peshku që elbe nga koka. Jo, jemi dakord, por ne kemi një rast konkret. Ne kemi të bëjmë me një rast këtu që kjo është dashje më i vogël i Kurbanit. Këtë e dim ne, këtë e din gjithë shqiptarët. Të tërhiqet vëmendja nga një vend në një tjetër, nga gjykata kushtetuese, nga vendimi i fundit që u dha në favor me vonesë, me shumë vonesë. Qartë, do ta diskutojmë. Do ta diskutojmë edhe këtë. Për sa i përket këtij, më duket normalisht në krahas jam shumë dakord me parafolsin, me zotin Tafaj, kur thonë që po, në krahasim me këtë vendim, pra me anë të kryetarit të bashkisë të Lushnjës që u ka, sa kemi ne miliona euro të shpërdoruara. Ku janë ato peshqit e mëdhenj? Denis, e kam pak sa ndryshe pyetje. Nëse do të kishe bërë atentat, do të kishte bombë në tavolinë një kryetari bashkie, do të kishte vazhduar që të vazhdonte mandati, sepse ishte shoferi i tij, avuri i shoferit të tij. Dhe shoferi i tij plus kësaj bëri një sër akuze të mëdha. Apo duhet që të mos kishim arritur deri këtu. Kam përshtypjen që shkarkimi i zotit Tushe duhet kishte ndodhur që momenti që ndodhi atentati. Nuk mendoj se ekziston ndonjë vend në botë që mund të ndodhi diçka e tillë dhe janë atentat ndaj kryetarit të bashkie dhe personi të vazhdojë të ngelet në postin dhe pozicionin e tij dhe të kryejë detyrat e tij. Nuk jam dakord me idenë që të kapen ata që kanë vjedhur më shumë dhe ata që kanë vjedhur më pak të japin pak kohë. Hajduti njësoj. Mendoj që hajduti se ai i madhi dhe i vogël duhen dëshkuar njësoj. Si 24.000 lek, si 240 milion lek, si 2.4 milion euro. Dhe mua më bëhet qefi që kjo listë ka filluar të ndodhi, daç nist nga koka, daç nist nga fundi. Shpresoj që ata persona që kanë abuzuar me besimin dhe me djersën e shqiptarit, dhe me djersën e qytetarit, dhe ndoshta dhe me gjithë ata qytetarë që i kanë besuar, se zoti Tushe ka pasur një mandat shumë gjatë qytetin e Lushnjës. Jo, afshon të qenë 2011. Kështu që ka pasur shumë qytetarë që i kanë besuar drejtimin e bashkisë së gjatë, është në mandat e 4. Kështu që nuk më vjen keq as pak. Pavarësisht faktit se ndoshta ky është një teatr i madh për treguar që shiko se ne po luftojmë krimin. Teatri i madh në krahasim me atë që tha zoti Tafaj pak më parë, që ka peshqje dhe më të madh për tu kapur, por mendoj që është vendimi i duhur. Në fakt, thjesht për të shtuar këtë, në fakt un kam dëgjuar edhe prononcimin e kryetarit të opozitës zotit Basha, i cili e ka përshëndetur këtë veprim të spakut. Dhe nga ana tjetër ka dhe një shpjegim për këtë lloj që diskutimi që po bëjmë ne të zojës ambasadore amerikane, zojës Kim, që thotë duket sikur është filluar me rast jo fort, me rast periferik, pra jo me ato të rëndësishmit, por në fakt merr një rëndësi sepse simbolika e këtij rasti është ky arrestim vjen direkt nga denoncimi i qytetarit.
Pra, normalisht nuk është pjesë atyre dosjeve që prej kohësh rrinë aty dhe që dihet, le të themi, përmbajtja. Por me njëherë kanë reaguar Spaku mbas denoncimit qytetar. Kishte edhe diçka të fundit që mua më bëri shumë përshtypje. Deklarata që bëri zoti Rama pasi ndodhi rasti, bëri një deklaratë dhe thashë flamuri i PS-s nuk mbron askënd. Dhe mua më përshtypje që pse flamuri i PS-s nuk mbron askënd tani? Pse flamuri i PS-s mbrojti zotin Tushe në momentin që ndodhi ai atentati dhe që bëri një bujë shumë të madhe? Thjesht mendoj që është momenti i duhur që ndoshta qeveria dhe zoti Rama do pak a shumë të pastroj figurën e tij dhe ndoshta ata kokat mëdha që kanë edhe vetes. Mund të pastrohet figura kur të dy biznesmenët që janë arrestuar janë fitues të 20 tenderave të kanaleve kulluese dhe të pastrimit që nga Bulqiza deri në Lushnjë dhe gjithashtu. Se maja e icebergut është fatostuese. Po në thelb shku, ke një koment të këta? Se në thelb kemi dy biznesmenë të cilët, për hir të së vërtetës, s'kanë lënë bashki pa marrë. Edhe në kohën e PD-s, po dhe tani. Do të thotë që unë i mbetem besnik fjalës si tha dhe zoti Tafaj që ndofta është zgjuar zëri i komunitetit për të vënë përpara pritës jo kryetar bashkie, por dhe biznesmen që merren me këto lloj aferash. Tendrat janë të hapura për disa, por të mbyllur për të gjithë aplikuesit e tjerë. Ne kemi aplikuar në shumë vende dhe është shumë vështirë që të fitosh një projekt vogël, jo më të fitohen tendra në gjithë llojet e bashkive, por në gjithë llojet dhe të për shembull të këtyre kanaleve Kjo Euroal, që ishte kjo firma që fituar 20 milionë euro nga pushteti lokal. Kur pas ka qenë firmë kaq e madhe, duhet kishte edhe juristët dhe ekspertët më të mirë që të kishte përgatit sa më mirë dokumentat. Të ndryshojmë argument, ta quajmë të mbyllur, ta quajmë ogur të mirë dhe të mbështesim këtë. Patjetër. Edhe me mirë kuptimin tuaj. Unë dua të kaloj në një tjetër, është dhënë në një vendim gjykatës kushtetuese. Zonja Drita, tek ty kam besim, i cili ka interpretime ndryshme. Po dëgjosh zotin Çim Gjata, unë bindem deri diku. Po dëgjosh zotin Spartak Gjela, bindem deri diku, por nuk i shkoj të vërtetës deri në fund. Çka ka ndodhur? Ndofta, ky është një vendim i marrë, unë them është shumë pozitiv për momentin. Është i vonuar për kohën, pasi ka një vit e ca që teatri është shembur, por kjo për shkak të mungesave që kemi pasur në çdo shkallë të gjyqësorit, kështu mungesa kishte edhe tek gjykata kushtetuese. Kjo ishte një dorë që e bëri të prishej i gjithë sistemi i drejtësisë, pra dhe në shkallën e parë, në gjykatën shkallës parë, dhe në apel, dhe në gjykatën e lartë, sigurisht që do reflektoj edhe në gjykatën kushtetuese. Por ishte një vendim i mirë, por shumë i vonuar. Unë doja të thoja se, nëse ne duhet sqaroj dhe teleshikuesin, ndoshta nuk ka lidhje dhe me. Pra, nëse ne sot hedhim një kërkesë padi në gjykatën e apelit, duhet 11 vite për të shqyrtuar kjo. Dhe kjo e dal nga një raport ditën e njëjtë nga një institucion shumë i rëndësishëm i sistemit të drejtësisë. Nëse ne dërgojmë një kundërshtim apo një kërkesë apo një rekurs në gjykatën e lartë sot, duhet 21 vite për të marrë në shqyrtim. Do të thotë, shiko, kjo vonesa, sa do i mirë të jetë ky vendim, por kur nuk është momentin e duhur dhe në kohën e duhur, është parimi anglo-sakson. Drejtësia e vonuar është drejtësia e munguar. Zoti Erben, ke një koment për këtë vendim? Se ke drejtuar për 3 mandate rresht një nga njësitë bashkiake që ishin me kompetenca njësoj si bashkia aty. Pa dyshim. Shiko, edhe le të themi futja në lojë, pra ringjallja e gjykatës kushtetuese, pa dyshim që është mirë. Sigurisht ato që një gjumë këto vite të shumë këto janë deprimuese për njerëzit, e kupton për gjithë ne. Absolutisht po, janë deprimuese për ne, se ignoranca është bekim ndonjëherë. Më mirë të mos e dish se sa kur e di. Domethënë në këtë kuptim po e them, sepse kështu është siç thoni ju. Por vendimi dal nga gjykata kushtetuese që rikthen, po themi, trullin e teatrit përsëri në pronësi e qeverisë, jo pronësi Ministrisë Kulturës, pra qeverisë, se me vendim qarkullues to. Dhe jo e bashkisë, në një farë mënyre është drejtësi që pse kujt do t'i shërbej, unë nuk e di. Unë si kryetari i shoqatës Tirana, unë kam pas betejë disa vjeçare, dhe kur them disa vjeçare kemi nisë në 2008-ën. Nuk është një vit e gjysmë betejë për teatrin. Betejë për teatrin ka filluar qysh kur filloi pedonalja, domethënë
të bëhesh pjesë e unazës vogël. Dhe shoqata Tirana dhe ne bashkë zoti Beto e kemi diskutuar këtu. Shoqata Tirana ka bërë një rezistencë shumë të madhe për ta lënë pedonalen, pra që në atë kohë duhet ishte e asfaltuar, për ta lënë të tillë si pjesë e aksit edhe e shpirtit të Tiranës vjetër, të qendrës Tiranës. Mirë, por çfarë ndodhi? Vit mas viti ushtun presionet, ndryshun ekuilibrat politik dhe një moment që faktikisht ai moment ishte një moment, këto janë momente tragjika, të nërësh në 4 mjesit, të qësh fardroma të shemësh, a thu se po shem, nuk e di se që mund ndodhin 4 mjesit, vetëm pusi mund të zehet në 4 mjesit, vetëm mund t'i hysh njerëzve kur bën ai aksion, kur ketë bësh me banda kriminale. 12 orë. Ashtë i qarë në mes, djeli, do t'a bëjmë këtë punë, hajde bimë dakord, jo s'kemi ra dakord, më po t'a shqit dhe shemi, po t'a shqit me sy për sy, pra t'a fitosh betejën ditën për djel. Kjo s'osh, kjo pusi, kjo është notën, kjo është me t'kap në Këshu ju futën në shtëpi unazës në orën 6 mëngjesit. Në orën 5 mjesit, kur i gjetën duke në gjumë. Tani unë kisha një koment për sa i përket vendimit të gjykatës kushtetuese, është një vendim për të përgëzuar, për të përshëndetur, por do të thoja edhe një diçka tjetër që ne nuk e prekëm. Vendimi i gjykatës kushtetuese me të vërtet erdhi me vonesë, por nuk erdhi nga gjykata kushtetuese vetëm sepse në atë moment u konstituua gjykata kushtetuese. Mos harrojmë, kishte një vendim nga kryetari i bashkisë, Erjon Veliaj. Pra, Erjon Veliaj pa u shprehur gjykata kushtetuese nuk mund të prekte teatrin. Po vendim personal jo nga Erjon, nga Këshilli Bashkiak. Po pra nga Këshilli Bashkiak, po çrëndsi ka. Po sigurisht. Çrëndsi ka, është një vendim kompetenca të tjera. Të lutem, ta ndërsa përfundoj kryetari i bashkisë ndoshta për të fshehur dorën, ta përfundoj edhe unë Përdor Këshilli Bashkiak, për sa i përket, po sigurisht Këshilli Bashkiak, për këtë pjesë nuk është shprehur gjykata kushtetuese. Kjo është pjesa kryesore e cila nuk është shprehur, nuk e ka prekur këtë pikë. Fare. Megjithatë, unë nuk është se jam kompetente në fushën e juridiksionit, por ndonjëherë më pëlqen që të përzej pak me politikën edhe këto çështje. Do kisha shumë dëshirë që të shikoja që si kushtetuesja apo elementë të tjerë në Shqipëri të jenë të ndara nga politika. Dhe në këto momente bëj vetëm një pyetje. Është ky vërtet një vendimi gjykatës kushtetuese? Apo gjykata kushtetuese po i shërben dikujt për të fajsuar dhe për të nxjerrë nga loja dikë tjetër? Atëherë me që jemi këtu, kemi një takim të Sorekës me zonjën Vitore Tusha, me kryetarin e kushtetues. Kemi një mos kompetencë, si nuk e ka shprehur në vendim, prisja teatrit, ja kemi dhe zonjën Drita dhe të më korrigjoj, është kompetencë e gjykatës administrative. Edhe vetë shoqata për mbrojtjen e teatrit nuk e ka kuptuar ose nuk është konsultuar me jurist, se duhet ta çonte në atë moment në gjykatë administrative. Gjykata kushtetuese ka thënë që unë nuk e prek këtë. Keni koment Drita? Ose ma sqaroj më shumë për publik. Sigurisht që në fakt kjo ishte një çështje administrative. Është vendim administrativ. Bedo, është vendim administrativ. Duke qenë se vendimi është administrativ, do atakohet vetëm në gjykatën administrative, nuk mund të atakohet në vend tjetër. Po. Por, megjithëse u shpreh gjykata kushtetuese, kjo është një gjë shumë thelbësore. Dhe mua shumë mirë që tha dhe zonja pedagoge e nderuar, por neve tani shqyqy që i kemi dhe shqyqy që krijuan këto institucione, pra gjykata e lartë dhe gjykata kushtetuese. Ne tani mos merremi që këto vendime janë me ngjyra politike apo jo. Janë aty njerëzit e përzgjedhur që japin vendimin e duhur dhe ashtu e kam parë, po patjetër, sepse ne nëse nuk i besojmë këtyre atëherë ne mos i dërgojmë fare ose mos ekzistojnë. Është e drejtë, por ndonjëherë mua më pëlqen që shikojmë edhe pak histori. Dhe historia vitet e fundit ka treguar që neve nuk duhet i kishim besuar disa institucione dhe ndoshta disa personave që kanë udhëhequr ato institucione. Sepse si domethënë të gjitha ato se çfarë janë bërë ditët e fundit. Edhe nga pse pedagogë mos i besojmë. Jo, kemi parë që gjykatës të nderuar kanë dalë të korruptuar. Është dhe një barsalet, që një i pas mbreti ka shku ke një i varfër dhe i ka marrë një vezi, ka thënë ai shiko mos ma prek këtë se unë do të çoj në gjykatë. Do të thotë që ne përderisa kemi këto organe duhet besojmë në këto vendime. Sigurisht që këto organe janë aty ku janë për të drejtuar dhe për të dhënë drejtësi.
por ka treguar që nuk kanë dhënë drejtsinë e merituar. Dhe ndërkohë që çdo lloj institucioni në Shqipëri ka pasur ngjyra politike. Dhe ne nuk kemi pasur gjykatë kushtetuese që ka qenë e pavarur nga institucionet politike. Ne kemi pasur një gjykatë kushtetuese që kur Rama ishte në opozitë, ishte kundër marrëveshjes së detit, në atë kohë, çështja debatuar që ne kemi debatuar edhe në studio, dhe kushtetuesja që ishte shpallur pra në atë kohë, vendimi u shpall në favor të opozitës, pra fitoi ankimi që bëri në gjykatën kushtetuese. Por Rama në opozitë bëhet fjalë në vitin 2010 diçka e tillë. Edhe sot në Kështu që nuk mund të them që gjykata kushtetuese nuk ka qenë pavarur. Mendoj që ka pas pavarësi. Për sa i përket mos e ngatroni marrëveshjen e detit, por arsye sepse ai ishte një kompromis. Të mora një paralelizëm, një shembull. Pastaj për sa i përket hallkave të tjera të gjyqësorit, po jam shumë dakord. Absolutisht ne kemi vendime të mëshme, katastrofike. Ndjes, domethënë, po bim populizëm tash, domethënë, po dalim ne për gjykatat, institucionet. Unë du të dal jashtë këtij konteksti dhe nuk kam pse të hy tash se dolën domethënë vetingu skualifikohej një pjesë madhe dhe këtu ne do t'i besoj që atyne, pra do të bëshim vetë gjyqësi. Domethënë tu dalim jashtë sa. Ne në fund fare duhet të themi që këto janë hapat e parë, domethënë ne jemi në një situatë latante, e kuptoj, ku drejtësia shqiptare, institucionet shqiptare, ndonë se kemi 100 vjet që kemi themeluar shtetin, ne prapë jemi rishtar, prapë jemi nga fillimi, prapë e fillojmë nga fillimi, domethënë ne jemi rilindja, domethënë, e kuptoj, këtu jemi këto. Hajde ne të shpresojmë që do ecim përpara. Kjo do të ishte. Po pra, por unë do doja kështu që në momentin që u bër vetingu apo do bëhej kjo reformë, të përgatitej dhe personel i ri gjyqtarësh, pra që mos bëj stopim të madh i këtyre dosive, do thot janë 39.000 dosi që flenë gjumë në gjithë shkallët e gjyqësorit. Do thot që ti po merresh me këtë reformë, sigurisht që do merren këto vetingë në tre instanca, por personat që do dilnin nga kjo reformë të kishte metodë, pra të kishte mekanizëm që të mos tregohej, mos kishte këtë tryshtim. Të funksiononte metoda e zbulsimit. Neve kemi kthyer vendimin e gjykatës kushtetuese pa dalë akoma, ai pa u zbardhur pa kështu, kemi kthyer në një kakofoni ose kemi kthyer në komente të jashtëzakonshme. Siç bëjmë komente për Parlamentin Evropian, bëjmë komente edhe për këtë vendim. Japin mendime nga më të ndryshme. I bëjmë mirë apo i bëjmë keq çështjes? Apo duhet të presim ne i bëjmë për mendimin tim një vendim, e thashë, shumë i mirë gjykatës kushtetuese, por duhet momentin e duhur. Por unë them që gjithë të kakofoni dhe sot që jemi këtu, ne i largohemi gjendjes rënde ekonomike, situatës për këtë, me fjalë, po ju jeni ju gazetarë që sikur e largoni vëmendjen. Po jo, neve i shërbejmë në një qëllim. Apo ju doni një çështje dhe e krijoni më një herë. Jo çështje. Ne mund na marrin telefon, mund na japin udhëzim, mund ta marrin, ka 100 gjëra që dalim nga ai konteksti. Dhe unë ndaj të thash që s'duhet të dalim nga ajo realiteti shqiptar. Se pra një situatë shumë e rëndë ekonomike, kemi dal nga një pandemi, por një dalje shumë e lehtë, pritet, thonë në shtator do kemi një, pra duhet kemi disa, ekonomia jonë duhet të zgjohet me ato reformat dhe strategjit që të përgatisi, jo vetëm biznesin, po të përgatisi dhe popullin, po dhe gjithë shtresat e ekonomisë për të dalë nga kjo situatë e vështirë ekonomike. Denis? Sigurisht që mendoj, unë do jem vjen dhe keq e lidh me situatat politike çdo gjë, por mendoj që politika e një vendi dhe programe që sjell një politikë caktuar, sigurisht që ndikojnë jashtëzakonisht shumë si në situatën psikosociale të qytetarëve, ashtu dhe në situatën ekonomike të tyre. Dhe neve kemi parë që të paktën politika e viteve të fundit ka krijuar ndoshta një situatë bipolare në Shqipëri. Duke e parë pak a shumë edhe në ngjarjet e fundit që kanë ndodhur, sepse nuk dua të dal nga tema, por kjo është diçka që më prek shumë dhe më ka bërë dhe të reflektoj pak ditët e fundit. Politika shqiptare në këtë rast. Po. Unë e kam thënë që po bën diçka shumë të gabuar. E lëm këtu dhe vazhdojmë mbasi të bëjmë një shkputje të vogël publicitare për Lajthiza. Sot unë isha te stabilimenti Lajthiza. Dhe pas që në Kashari se ndërtuar një super ndërtesë e madhe me 1 orë, ke parë? Jo. Unë kam parë një qytet të veçantë. Por e di që është ujë që përdoret më shumë, është uji Lajthiza. Por unë them që Lajthiza nuk është krijuar në një depo ushtarake që janë asgjësuar lëndë në ushtarake.
sepse një ujë që... Kush e ka thonë? Jo, se një ujë tjetër që ka dalë këto ditë është në kështu në një depo, publicitet e rikthemi pra.